Žanetje, niste vini biti tjetër me i calbi onin, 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 onin. Okej, okay. Jom sot me Arizonin që përshin një qatja do më thonë për jasaj kamerës, dhe jom me tikin, hatë tikin shtë qeni, ha? Oshtë i lëndun prej video s'kallume. Kem bua një video lejtë. Dëshmori asaj video, po jena sot me këtë video ku është spelli. Ta shtë këtu gjua shqipe, është problem për me bo spell. Se për shamull, ata që i bojnë video të anglisht, është një fjallë që ata ndryshe e thojnë, ndryshe e shkruet. Që që o pak ma zonë. Zon, spelling i bjen me thonë një fjallë, po shkrojnë për shkrojnë. Që aja i bjen spelling. Zdi që shtuat që me... E di, po së kam kujtohet. Me spellu, jo. E di që shkrojnë fjallë, ashtar shkujtohet, tani e thamë, nejse. Po me thonë fjallin, shkrojnë për shkrojnë. Po në gjushqip, o pak ma kruaj. Shqip është le. Qëllën fjallë të thush, është le të me thonë shkrojnë për shkrojnë. Po na e kena bo dalimin, se ti dush me thonë qatë fjallë, mrapsht. Pej shkronjes të fundit, dhe i shkronjen e parë. Edhe i ki 20 sekonda për me thonë fjallin. Nëse nuk e thu fjallin sakë, se tash më kujtohet edhe mund që të kujtu të video tonë, me shka komi në rëmë e qëta që përshini sinit të e parë. Nuk e din fjallin për 20 sekonda me thonë shkronjë për shkronjë, denimin e ki me hongër, bë dhe qësi. Do me thonë, këto edhe unë muj me hongër, denim për kësajna. I pari që ka me pas fjallin, ka me konë Arizoni. Fjalla jote, shporeti. 3, 2, 1 I, T, E, R, O, P, Sh Qysh? A, Sh, po, mirë ka, sakt, nice. Fjalla e për tikin është Po ta thom ka dole, më stujtën jo nuk thuhet kështë 3, 2, 1 Bicikleta Shkoj Qa shtu ki me fa? T, A... Gama. Me A marë një të kjeta. Ha të këtër prujtë me, tëtës. Po, e dupi flejë, second chance, e ka. Second chance. Second chance. Nuk ka, second gabove, ha të këto. Tëtës. Po, a jena? Po. E jasë të në tjepa. Kjo kërë e lejtë, pa. Përshëndetje? Përshëndetje. Të lesh. Të më thonë, fjalla jote është Qukapiki Tash I K I P P A P K P U Q P Tu, vesh edhe të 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 Edhe një sekund Yeah Ka të e kamerës, ka prej e kamerës? Për një sekund. Për një sekund, e... Baba, a të digi këtu. Ec me omi, bëdhë. Fjalla jote është... Dardha. Start. Da, bëna një është... Dardha. Dardha. A. Po. H. Po. D. Po, po, po. D. Po. A R O D Jepi Uuu Oh yeah, hadë të tiki, ti të ashtë kjerë hadë në neve Ka më min Ka më min L Po I Po M Po O M Po A K Jo Pse? Se... Pum të e këtë jo. E të më të të më të? E pas atë? 3 sekunda. Një se pak ma... Fotografi. Ka të më për tjanis. Pret. Nes. I F. Po. A. Po. R. Po. G. Po. O. Po. T. Po. Ofa. Ja, shkoj, shkoj. Ok. Ra. Ra të ra. Qa? Ra, të ka shme thonë ti e kjo ra. Ta më në rras. Po bërë një sekundë. A, u kryjnë sekundë ta? Ta, ma në kryjnë sekundë. Aaaaah! A në këtë marë. Wow. A pja ka? Ja. Ja më zlim. A je gati? Po. Tre.
2 ne, çarşıya. Për të, oh, për të dhe. 3, 2 ne, aparati. I, T, A, R, A, P, A. Nice. Sakt. I lumt, halal i kofti, pështoj dhe me thonë dy herit pështove që sajti a? Pite dhe piti. Oooo, okej. Okay. Aje gati? Elastik. Elastik, aje prega? Hajt. Elastik. K. I. T. S. L. Ja. O, L, E. Hadi këto, Ja. Qështu këtë? E zërësë shumë të kahi alë bjënë ty. Ha? E zërësë shumë të kahi. Ja, nice. Qarë, të mundhim të mu? Ja, mos mundhim të eqë, bëllë. E të mund të afarë. Dë më thonë, e të salë bjënë. Po. Mirë. Unë e për du me thonë të shka që të kona fërt. Okay. Edhe shkojna me fjallin. Si të thonë fjallin unë e prej këtë start. Okay. Fjalla, kungullur. R. Po. Po. L. Po. U. G. Po. N. Po. U. K. Po. Go, baba! Baba! Hadi diye. Bakos na kadem. Unë ty po thamë do me thonë diçka që edhe veti e qasi. Jorgovan. Po. Si ta thamë fjallin në prej kistart. Më sujtë në shabet. Si ta thamë fjallin në prej kistart. Kaqurel. L. L. Po. E. Po. R. Po. R. Po. E. L. Faleminderit që e kshurët këtë video. Mos harroni me abo subscribe dhe këtu ne keni në description nëse halon nuk jo keni bo Arizonit, jo Adriatikit. O jeni këtu me Ical Bionin, onë e nonin. Faleminderit që e kshurët, shihemi me video në tjetër. Mos harroni me bo like. Mos harroni me bo like edhe subscribe këtë video. Ka me orë pjesa 2. Subscribe kanalin, like këtë video nëse. Ha po, pjesën e dytë e bojna ma të organizume. Se kjo ka veç aty për që aty. Mos harroni me komentu nëse do një pjesën e dytë dhe ju gjeni do fjallë ma të zërshme që na qatë do fjallë me i marëm i aqitën i tjetërin. Po, komente i marëm. Në komente. Sa ma shumë, sa ma të fështira, ma të gata, i një fjallë. Po, edhe falinderit që shohet shihemi me videon tjetër, ju du krejt dhe... Peace! But what if I'm the monster?